Të shikues të nderuar, emisionin TV Ordinanca do ta zhvillojmë nga qendra ditore për fëmijë me pengesa në zhvillim Sirena, ku sot do flasim për një aparatur të re e cila është pajisur kjo qendër. Do flasim edhe me Leda Filipovic, që për ndryshe është magjistre logopede, si dhe do të ndjekim një rrëfim të një nëne e cila ka një fëmijë autik. Për ndryshe, këtu është edhe logopede e re, bëhet fjalë për Sanje Meqi Kukiqin. Qendra ditore Sirena është pajisur me mjetin më bashkohor, Behringer, prodhimi Gjermanisë, i cili ka për qëllim të ndihmoj fëmijet me pengesa dhe vështërsi në të folur, duke u bazuar në sinjalizimin digital në procesin e zërit për rehabilitimin e të dëgjuarit dhe të folurit. Edhe pse në Malë të Zi pikërisht në Ulqin, nuk ka akoma një studim të mirëfillt në lidhje me autizmin, mjekët psikiatër pranojnë një shqetësimin e rritjes së numrit të fëmijëve që vuajnë nga autizmi. Sa më shpejt të identifikohet një fëmijë autik, aq më lehtë bëhet trajtimi i tij nga mjekët psikiatër. Edhe pse kanë shumë të vështirë të jetojnë jetën normalisht si çdo fëmijë, autizmi mbetet një çrregullim i trajtueshëm. E gjithë bota flet për autizmin dhe ka një problematik shqetësuese në thelb të saj. Autizmi është një nga diagnozat e shëndetit mendor, fëmijor, e cila ka pasoja të jashtëzakonshme, ekonomike dhe sociale. Autizmi është vetëm një nga fushat që qendra ditore Sirena merr në trajtim. Prevalenca e fëmijëve autik ka një rritje të jashtëzakonshme, pavarësisht se Mali i Zi nuk ka statistika të mirëfillta për momentin. Flitet që në botë në 80 deri në 100 fëmijë një lind autik. Kjo është një përmas shumë e madhe. Një fëmijë autik ka një kosto shumë të lartë. Për trajtimin e tij duhet të angazhohen shumë njerëz, penalizon familjarin. Vetëm një nën me fëmijë të sëmurë mund të kuptojë dhimbjen që kam, shprehet logopedja re në qendrën ditore Sirena, Salije Meqikukiq. Autizmi nuk zgjedh. Kjo është motja që bashkon dhe ndan shumë prindër. Mund të jenë biznismen, politikan, gazetar apo artist, por autizmi nuk ka preferenca, nuk bën zgjedhje. Kushdo mund të jetë prej e këtij çrregullimi mendor tek fëmijët e tyre, shprehet nëna e një fëmijë autik, Salije Meqikukiq. Është njëra prej nënave që të gjithë jetën e saj e ka përkushtuar fëmijët të vetë. Kjo ishte edhe arsyeja që ajo po studion logopedin. Historia saj është sa rrënqethëse, aq dhe inkurajuese, mund ta quajmë modeli një prindi që nuk dorëzohet. Salje, ti si një logopediste e re, themi, në qendrën ditore për fëmijë me pengesa në zhvillim, sot patëm rast të shohim edhe funksionimin e një aparature të re digjitale, logopede, një set të programeve. Çfarë do thotë për këtë qendër pajisja me këtë aparaturë? Po, në radhë të parë mund të them atë që është për të ardhur mirë që në vendin tonë tashmë ekziston një qendër e tillë që është duke bërë të pamundurën që po dalin në ndihmë këtij grup të fëmijëve, mund të them me pengesa në zhvillim. Dhe siç e pat, edhe vet u pajis qendra ditore Sirena dhe me një aparaturi logopedik i cili është shumë i nevojshëm që të jetë në qendrën tonë, të dalë në ndihmë fëmijëve me pengesa në zhvillim. Mund të them që duhet theksuar iniciativa e shumë të marrë nga drejtori i qendrës, po ashtu edhe nga fal donatorëve të cilët e pranun ftesën tonë dhe na ndihmojnë për të arritur drejt e blerja e këtij aparati. E tham atë që është shumë funksional tek patologjia e të folurit, po ashtu edhe të ndigjimit. Nuk përdoret vetëm për fëmijët, por edhe tek të rriturit, të cilët kanë pengesa të ndryshme të folur apo rastësi gjatë jetës së tyre të përditshme. Dhe besoj që kam e qenë shumë efikativ edhe funksional të këta lojë të fëmive në qendën tonë, me gjithë që numri fëmive dita ditës është duke edhe ushtuar, kështë që sa do pak do të ndihmoj, besoj edhe shumë efikas. Salie, deri tani qendra ditore për fëmijë me pengesa në zhvillim ka pasur mungesë të kuadrëve, sidomos të logopedëve. Ti je një logoped e re. Ke edhe një, të themi,
një tregim i cili unë e kisha dashur të ndaj me teleshikuesit tanë, me qenë se ju në një biset para prake me thatë që vetë fëmija juaj ju kanë zitur që të orientoheni, që të merni, të bëheni logopede. Po, mund të them këtë më shumë krenari, falët e që kam një fëmi me pëngesën e shvedim, unë jam të them një nën krenare që jetoj 10 vite me fëmijën tim, dhe mund të them atë që ai ishte edhe motivi kryesor që mu më shtyni të marrë këtë lloj profesioni, dhe gjatë arritjes që bëra para 10 viteve, mund të them para 7-8 viteve punë me djalin, ishte dhe shkaku që unë e mora të dalë ndihmë edhe fëmijëve tjerë apo personave të cilët kanë nevojë për trajtim logopedik, meqenëse në qytetin tonë ose në vendin tonë mund të them është me mungesë ky lloj profesioni. Të ndalim pak tek mosha hershme e fëmijët tuaj. Fëmija është me autizëm apo është autik? Kur keni vrejtur? Kur kanë qenë ato simptomet e para të cilat ju si nani keni vrejtur? Po, mund të them që është në moshën e hershme, me qësë që shejet janë aq të mshefta sa që duhet shumë punë ose duhet shumë precizitet t'i daloj ato. Mund të them fati ka qenë të djali im që në moshën e hershme unë e kam diagnostifikuar, edhe për atë ja di edhe vlerën qendre që ekziston sot këtu tani, se mu më desh të marrë rrugët, të bëj hapa që të gjej, të arrit drejt diagnostifikimi, apo të një këshill dhe vetme nga specialistët e kësaj fushe që të më drejtojnë të paktën se çfarë të bëj me djalin tim. Mund të them që ka qenë mosha një vjet e gjys kur ai u diagnostifiku, kuptohet në Beograd, për që s'kishim të ne kësi lloj tretmaneve, dhe që atëherë unë punën nuk e kam ndaluar ose nuk jam ndalur për asnjë moment të vetëm, edhe pse ishte një punë shumë e madhe, një rrugë shumë e gjatë, shumë lodhje, shumë shpenzim, por në fond arrita diçka sa që jam shumë e kënaqur me arritjen që kam arritur deri tani me suksesin të fëmia. Sigurisht që lajmi kur merret nga mjeku që fëmia ka pengesën në shvidhim, që me fëmi nuk është diçka në regull, nuk pranohet, është shumë vështirë të pranohet, sidomos nga nëna, si e keni përjetu ju atë lajmin e parë, informatën e parë, me qëfar jeni balafaquar kështu? Balafaqimet janë shumë të tepërta, por unë mund të them që edhe këshilltarët e mirë të largojnë stresin, të largojnë dhimbjen, mos të them të përgjysmojnë. Edhe e them edhe atë që ishtë bo alarmante tepër autizmi, por mund të them që prindja kur mos ndalen të diagnoza, unë kam edhe një fjalë të marrur prej sa viteve që si këshill që më kanë pas dhënë, kur mos e mendo diagnozën të fëmija, por mendo arritjen, qëfar mund të bësh, si mund t'i dalësh në ndihmë. Gjaja me e parë, mund të them që mos tërhiqja prindëve, të mos tërhiqen nga puna e lollshme me ta që duhet të bëj, por edhe atë që mos të presin sot për nesër një farë rezultati, apo një përmirësim. Do shta dhe unë kam qenë ajo që kam prit se kam u bëmë një herë mrena një afati shumë të shkurt, por ajo ishte pa mundur. Them që nga fakti që vetë kam përjetuar, da një kohë shumë gjatë që prindi me pa një farë rezultati apo se një përmirësimi. Kuptohet që dëshira prindit është shumë e madhe, po ashtu edhe terapisti ka dëshirë që të shohë sukses të fëmija që trajton, mirë po aq janë mundësit e vetë fëmijëve, edhe aq gradualisht shkon përmirësimi i tretmanit që merë. Të dalimi pak tek tretmani, tek ato përmirësimet e para tek fëmija juaj. Kur i keni vrejtur, kur kanë fillu ato përmirësime, do të thotë është dash shumë mundim, është dash shumë sakrifica, shumë trajnime? Po, mund të thëmë si shka kryesor që mu më ka shqetsuar të djali ishte si mungesa e kontaktit si në rallë të barë dhe mos këthimi i kokës, i përgjigjes në emër, më thonë, ajo mshelja në botën e ti, mos interesimi për rrethin ku jeton të, largimi ndaj shoqërisë, kanë qenë shumë shenja dhe ka shumë karakteristika të ndryshme që përfaqësojnë këtoj çrregullimi. Mirë po, do të thonë që edhe fëmijët e tjerë ti kanë të njëjta shenja edhe ti janë të prekur nga ky çrregullim. Ka edhe shenja tjerë që bëjnë pjesë në grupet e problemeve të ndryshme, ka edhe më shumë probleme ose çrregullime të fëmijëve, nuk është i vetmi autizmi, po mund të them që më një herë mas aty në shqetësimeve un kam nisur punën tonë drejtën që është, mos ta them 2 vjet e gjysë ka pas djali, kur e kam filluar
terapinë, tretmanin, të pandaluar alasat ende e vazhdojnë, edhe me gjithë që ai vazhdojnë në shkollimin, është falë, me thamë, arritjes që ka arritur, është duke shkuar në shkollë, është mos ta them 100% jaft për veten e tij, i pavarur, s'mund të them atë, por mund të them lirisht që 70% është i pavarur në jetën e përditshme. Dhe për atë, un mund ta përmendni edhe mund ta marr si shembull që puna te këta mos të frikohet asnjë prind, nëse punohet, nëse gjehet një rrugë e duhur se si duhet punohet me fëmijët e tyre do të arrihet. Po që lehen pa punë, po që nuk u kushton dikush rëndësi ose kujdes. Kuptohet që prindi ka qef të bëjë të pamundurën për fëmijë, por ndoshta edhe mbas mos informimit të duhur ose mungesa e informacionit e lën edhe atë mësore, kështu që verifikimi i hershëm është shumë shpëtim, të them, te fëmia, po ashtu edhe te prindi se e hedh një breng shumë të madhe. Nëse e sheh që fëmijën e ka një rrugë drejt përmirësimit dita ditës, edhe do të jetë shumë i lumtur edhe një arritje e madhe si për prindin, po ashtu edhe për fëmijën. Keni hasur ju në mirëkuptimin e familjes, në mirëkuptimin e rrethit? Keni hasur ndonjëherë në paragjykime të ndryshme? Kuptohet që paragjykimet njeriu mund t'i hasë dita ditës, pa marrë parasysh si e pate problemin, personal si nuk e pate. Unë mund të them që mund të falenderoj edhe rrethin ose familjen që më kanë përkrahur se personi vetëm në këtë rrugë të gjatë nuk mund të arrijë kurrë gjë, derisa nuk ka përkrahjen e të tjerëve. Për atë ishte dhe thonën që nëse ekziston një fëmijë me këto çrregullime, duhet të njoftohet mirë edhe rrethi ku ai jeton. Nuk është thonë vetëm prindi, por edhe krejt rrethi duhet ta njohë gjendjen e tij, duhet mundohen ta kuptojnë në të gjitha mënyrat. Sepse ato ne na kuptojnë shumë mirë, po e keqja është që ne nuk mund t'i kuptojmë gjuhën e tyre apo sjelljet apo gestikulacionet që ato tregojnë. Mendoni që akoma në këtë hapësirën në qiellin ton, në komunën e Ulqinit ka akoma prindër të cilët një farë mënyre në një mosh pak më të shtyrë të fëmija nuk të regojnë që fëmija diçka nuk është në regull, ka rastet e tila edhe juve sot që pas disa publikimeve në media keni rastet që ju lajmërojnë fëmi të ri këtu, pak më parë drejtori me ta që falë një emisionit që kishim tek ne, kanë ardhur prapë disa prindë të cilët i kanë sjellë fëmijët në këtë qendër. Po kuptohet, duke marrë parasysh edhe mentalitetin ton, ose mund ta them se cili prind e ka ato mbrenësitë të veta, edhe i lajnë shumë më zore, mund ta them edhe të që jo, ndoshta edhe po përmirësohet vetvetjo, ose ndoshta i hupin edhe shpresa duke u nisur nga ajo që si që thash autizmi është duke u bërë një alarmant në popull, një gjendje alarmante, po kur nuk duhet ndalur, e thash edhe njëherë, nuk është as thjesht diagnoza, është një përgjigje e marrë ose thjesht një informacion mund ta themi. Mandej prindi mas marrë se ati informacioni duhet të bëjt pa mundrën, duhet të mbledh informacion edhe duhet të marrë rrugën e duhur se cila duhet për të ndihmuar fëmijën, si t'i dalë në banë, si t'a liroj nga bota ati që e rrethon, e mos t'a lajë mas dore, mos t'a lajë natë botën e ti që është, se vetëm dam, të mira nuk mund t'i binë. Keni arritur të dini shkaktarin e autizmit, ka shkaktar aty, keni arritur të dini? Basë gjithave shkaktarët janë të tepër si e thojnë të gjithë, por sa i përket këti loj shkaktari, unë asë që kam dëshirë, ose që ti thamë dhe dikuj që ta mundojnë, ose ta nënlerësojnë vetën, ose ta fajsojnë vetën për shkaktarin e gjetjes se këti loj që regullimi. Të risat tjertë janë duke bërë kërkime vazhdimisht dita ditës, për shdo ditë ndoshta paraqiten nga një shkaktar ose e japin nga një informacion nga një shkaktar të ri, por ala mund të them që nuk është një shkaktar i vërtet, më thonë ose i sak që prej një kësaj shkaktuat. Janë shumë shkaktar që bëjnë pjesë në qërgullimin, në paraqitin e këti qërgullimi. Dhe në fund, cili do ishte mesazhi që ju kishit drejtuar të gjithë aty në prindërve të cilët kanë fëmijë me pengesa në zhvillim në shtëpi, nuk i kanë paraqitur akoma, nuk janë drejtuar mjekut, apo vërejnë simptomat të cilat ju pak më parë i theksuat? Nuk kisha thonë si prind, nga ana prindërore, jo si terapiste, apo si profesioniste e profesionit që i ka marë, që le të interesohen prindja, le të marrë informacionet në përvend të përkatëse ku gjinden, tashme duke unisën nga pediatri, nëse e kajnë edhe një shqetësim të vetëm, një dëshim që dëshojnë të fëmija,
sa da i vogël që tjetaj, më mirë mos dalë asë një pëngjes të fëmija, se sa dalë një problem edhe me kalimin e kohës vetvetjo, a i vetëm shtohet ose bëhet edhe me problematike gjendja e vetëmio, se sa të shkojnë të marrë informacione edhe të mos nale, mos tërhiqen, të mos dërzohen kur nga diagnoza apo informacione që ja jep mjeku apo terapisti. Logopedski set Behringer predstavlja skup niza aplikacija u kojima se digitalno procesiranje koristi kao nova metoda u obradi zvuka i nije ograničena niti vezana za neku određenu metodu rehabilitacije. Naime, digitalno signalno procesiranje, odnosno digitalna obrada signala postala je standard u svakom novijem uređaju za reprodukciju, snimanje ili obradu zvuka, od kućnih uređaja, profesionalnih uređaja za tonska snimanja, mjernih uređaja u akustici, pa tako i uređaja u rehabilitaciji govornih i slušnih poremećaja. Metoda rada i programirane filtarske krivulje na ovom Ultra Carve Pro Deck autorsko je vlasništvo profesor dr. Mladena Heđivera, redovnog profesora fakulteta u Zagrebu i šefa odsjeka za logopediju u Zagrebu. Kao takva je prijavljena u vidu projekta Ministarstvu nauka i tehnologije Republike Hrvatske i pozitivno ocjenjena, nakon čega je dobila od Ministarstva nauka svakovrsnu podršku, i od tog vremena je ovaj sistem rehabilitacije pred nama, koji ga koristimo u svom radu, bez kog je nadalje u kliničkim uslovima nezamisliv rad na osnovu pređašnjih iskustava kliničara, praktičara iz Republike Hrvatske, iz Republike Slovenije, iz Republike Srbije i kod nas u Crnoj Gori. Već 6 godina egzistira ova metoda, odnosno korišćenje ovog amplifikatora, Moje višegodišnje iskustvo, odnosno primjena u praksi, je također jedan od pokazatelja da bih preporučila svim dnevnim centrima, odnosno svim klinikama, odnosno svim poliklinikama, svim ambulantama koje vrše usluge, logopedske usluge, da pribave ovaj amplifikator, ovaj logopedski set Behringer, i da brže i efikasnije, naravno uz primjenu svojih standardnih tehnika rada, dođu do mnogo boljih rezultata u vidu korekcije izgovora, u vidu boljitka pažnje kod djece koja imaju poremećaj pažnje i koncentracije, u vidu slušnog procesiranja djece koja nose slušne aparate, u vidu kontrole impulsivnosti koju također nudi ovaj sistem za rehabilitaciju kod djece koje imaju poremećaj kontrole impulsivnosti. Dakle, za svu populaciju iz pervazivne patologije, iz pervazivnog spektra, gdje spadaju autizam, gdje spadaju poremećaji pažnje, gdje spadaju razni sindromi. I rekla bih da je digitalno signalno procesiranje preteča brže i preciznije obrade zvuka, gotovo istim kvalitetom i brzinom, onako kako to radi ljudski mozak. Dakle, kao da imate direktan prenos razgovora sa drugom osobom.
Dakle, nema modernijeg slušnog aparata ili pomagala koji ne koristi digitalno signalno procesiranje. Iako je digitalno signalno procesiranje vrlo složena i sofisticirana tehnologija koja u svojoj osnovi koristi računarski proces, ona je za korisnika krajnje jednostavna i veoma pouzdana našoj zemlji je logopedski set u primjeni, kažem, već 6 godina i od resursnog centra u Kotoru preko svih drugih referentnih, da kažem, mjesta kao što su dnevni centri je zastupljen. Najdragoceniji dio ovog seta je softver, to je ovaj središnji dio. Softver u koji je pohranjeno 50 programa koji su digitalno osmišljeni i preslikani u softver sa računara. Posjeduje također ovaj softver 64 slobodne memorije za napredne korisnike koji bi sami mogli da memorišu nove kombinacije uz pomoć parametara koji se mogu podesiti. Zahvaljujući ovom memorisanju, aparat se vrlo brzo može postaviti u željenu aplikaciju da bi se koristio i da ne bi naši klijenti dugo čekali na podešavanje, odnosno da se ne bi gubilo vrijeme i njihova pažnja narušavala. Za dnevni centar osoba sa smetnjama u razvoju u Ulcinju, ovaj logopedski set Behringer bit će višestruko dragocjen. Dakle, značit će kvalitetnije tretmane onih koji dođu i koji budu korisnici usluga u ovom našem dnevnom centru i značit će brži put do rezultata osoba koje budu tretirane pomoću ovog logopedskog seta. Populacija kojoj je namijenjen, odnosno najpotrebniji logopedski set Behringer, su sva lica u stanju posebnih potreba. Nezavisno od toga, nezavisno od kalendarskog uzrasta, ali prvenstveno licima sa govornim i slušnim poremećajima i to u mjeri da ometaju njihov svakodnevni život i rad. Inovativnost logopedskog seta Behringer u odnosu na druge nedigitalne tehnologije je upotreba logopedskog seta na način da obrađuje zvučni signal kako se do sada na našim prostorima nije upotrebljavala na sličnim uređajima. Najčešće zato što većina pređašnjih uređaja koji su bili u upotrebi koristi analognu tehnologiju kojom nije moguće istovremeno koristiti višestruku modifikaciju zvuka i to s velikom preciznošću i na uvijek tačno određen način. U sve to je vrlo važno da korisnik može rukovati uređajem jednostavno, brzo i pouzdano. Logopedski set predstavlja inovaciju u obradi zvučnog signala iz više razloga. Koristi diskontinuirane perceptivne optimale koje se postižu istovremenom kombinacijom 31-kanalnog tercnog grafičkog ekvilajzera i petokanalnog parametarskog ekvilajzera. Dodatno frekvencijsko intenzitetska obrada pomoću dinamičkog ekvilajzera, akustička obrada govornog signala istovremeno je se odvija na 4 nivoa. Eliminacija dijela govornog spektra u kojem je prisutna greška.
isticanje dijela spektra koji nedostaje u govoru ili slušanju našeg klijenta. Linearno propuštanje dijelova spektra koji se nalazi izvan područja korekcije, odnosno rehabilitacije. Dodavanje DAF ili delay efekta uz bilo koju kombinaciju drugih programa. Dinamičko procesiranje zvuka, odnosno automatska upotreba limitera, kompresora ili ekspandera. I, naravno, polisenzorička stimulacija, auditivna, vizuelna i vibrotaktilna, što znači da imamo povratnu informaciju u vidu vizuelnog odgovora na to kada dijete pravilno, kada dijete, lice ili osoba pravilno, odnosno korektno izgovori šta god da radimo, fonira nekakav glas, ima određeno govorno ponašanje koje je cilj našeg tretmana i dobija jednu uzvratnu informaciju koja ga stimuliše da se dalje potrudi i da dalje radi. Sada ćemo ono što je najbitnije i od najvećeg značaja, što smo u posjedu ovakvog jednog divnog logopedskog seta Behringer, prikazati kako se koristi u direktnom radu sa klijentom ovaj logopedski set i evo prilike da sa djetetom koje ima govorno odstupanje, odnosno u polju je govorne patologije, odmah demonstriramo rad na ovako jednom divnom logopedskom setu. Či, ke, ču, duvamo jako kao onaj vuk što duva. Ču, Što? Ko je on oduvao? Ko je oduvao kućicu? Ko je oduvao kućicu? Vuk. Ču. Ču. Bravo. Ajde jako. Ču. Vani da izbacimo taj vazduh. Ču. Da duvamo vjetar. Ču. Bravo. Čuje. Čuje. Ajde još jače gore jezik. Čuje. Čuje. Aj sad polako da duvamo. Čuva. Čuva. Gore, gore jezik. Čuva. Čuva. Čupa. Čupa. Aj još malo. Ispravimo glavicu, gledamo šta tamo ima. Šta tamo ima. Čuva. Čuva. Jel vidimo mi u ogledalo gdje nam je jezičić? Ili otišao gore malo da pozdravi komšije? Može? Kuc, kuc kod komšije. Ču, ču. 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 Gore jezik. Ču. Čuje. Čuje. Koči. Koči. Ajde tuni jako. Koči. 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 Či. Či. Koči. Koči. Mač. Mač. Opet ljubimo. Mač. Opet usne. Mač. Mač. Veče. Veče. Duvamo. Veče. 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 Čeka. Čeka. Pače. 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 Bravo. Sad ćemo mi da podignemo jezik da nam ne bi nos pričao. Može li? Da nam nosić ne bi pričao nego jezičić. Ajde da stavimo fino, polako. Hoće li nam pričat usta ili nosić? Usta. Usta, bravo. Vidi ovaj vozić tvoj ovdje, kakav je vesel. Hoćemo li kao vozić? Ču.
Vidi, dragi. Ču. Ču. Kako mi onaj voz što pođe iz bara, kako ga čujemo? A? Hoćemo li da pričamo? Ajde. Lijepo govore jezik. A možemo li ovako? Da podignemo jezik gore i ručicu gore, ovako, važi? Da znamo da jezik ostaje gore. Možemo i obe ruke podići, važi? Ču, ču, ču. Ču, ču, ču. Jesmo podigli jezičak? I ručice i jezik. Ču, ču, ču. Ču, ču, ču. Jel gore jezik? Jel otišao gore? Jel lupka gore? Lup, lup. Ču, ču, ču. Ču, ču. Duvaj. Ču, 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 ču. Bravo. A može li ovo? A, ča. A, ča. A, ča. A, ča. A, če. A, če. Ajmo lijepo jezičić. A, če. A, če. A, či. A, či. Gdje nam je jezik? Ručice i jezik gore. A, či. A, či. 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 A, či. A, či. Bravo, lave. Bravo, lave. A da čujem ja šta ovdje ima na slovo č. Što ovdje ima na slikama? Na slovo č. Ima li nešto? Da. Što ima ovdje? A? Čaša. Čaša. Jao, bravo, lave. Ča. Čaj je u čaši. Ili čaj u čaši? Da. Ili u šolji? Gdje je čaj? U šolji. U šolji. A šta još ima ovdje? Gdje ima č? Gdje ima č? Ima li nešto ovdje, a? Da vidimo. Jel ima nešto na slovo č? Ili ćemo da tražimo ovdje još? Da probamo da tražimo. Ima li? Ili ćemo da nađemo, nešto ovdje. Aha. Šta je ovo? Šta je sve ovo, reci mi, sjeti se, šta je sve ovo? Jabuka, kruška, banana, šta je ovo? Paradajz. Paradajz? Ja mislim da je ovo možda breskva, a? I ovo je možda kajsija, šta ti misliš? A šta su breskva, kajsija, banana, kruška, jabuka, što je to? Voće. Voće, bravo, lave, voće. Divno. Znači, čaša je ovdje na slovo č. Dođi da vidiš, lave. Je li ovo tvoja čaša puna čaja? Je li čaša puna čaja, da čujem? Da. Šta je to? Kaži. Čaša. Čaša. Puna čaja. Čaša. Puna čaja. Bravo, lave. Divan si bio. Hvala ti kako si ti ovo lijepo ispričao. A da li ti znaš možda jednu pjesmicu za dječake? Ček, ček, ček. Čekić nije mek. Ajde da probamo. Ček. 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 Gore jezik i jako duvamo. Jako vjetar duva. Važi da oduvamo kućicu. Ček. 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 Čekić nije mek. Čekić nije mek. Ajmo još malo da se potrudimo. Gore jezik duvamo. Jako vjetar. Čekić. Čekić. Čekić nije mek. Čekić nije mek. U čekića sto pesnica. U čekića su pesnica. Sto pesnica, sto kresnica.
100 pesnica, 100 kresnica. Ček, ček, ček. Ček, ček, ček. Ajde još jako, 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 jako gore jezik, lupka. Ček, ček, ček. Lupka gore naš jezičić. Ček, ček, ček. Čekić nije mek. Čekić nije mek. Ček, ček, čekić nije mek. Ček, ček, ček nije. Čekić mek. Čekić nije mek. Šta misliš, je li čekić mek? Ne. Ajde da čujem. Ček, ček, čekić nije mek. Ček, ček, čekić nije mek. Divno. Lav nije znao da kaže č sve, sad to lijepo rekao. Još malo da se trudi i bit će divan školarac. Hoće li moj lav poći u školu? Da. Hmm? Da. Je li lav bio na testiranju za školu? Ne. Ne? A, znači idemo na testiranje pa idemo u školu. Prvo ćemo naučiti sve ove glasiće, jel' tako? Pa ćemo onda da idemo u školu. Važi li? Može tako? Hmm? Tamo moćemo napisati ček, čekić, jel tako? Čaj, čaša. Hoćemo to da pišemo. Prvo ćemo da kažemo, pa ćemo onda naučiti da napišemo. Može li? Da. Da. Hvala ti, Lave. Bio si, divan si bio. Tako si lijepo pričao i lijepo si se trudio. Hvala, Laviću. Pra kështu të leshikues të nderuar, ndoqët emisionin TV Ordinanca, unë ju falenderoj për vëmendjen e treguar, takohemi pas dy javë me një temë tjetër, me safir të tjerë, deri atëherë mirëmbrëmje.